Fushata zgjedhore e 6 marcit është hapur zyrtarisht ditën e premte në datën 19 shkurt. Megjithatë, palët pjesëmarrëse në garë i kanë prezantuar më herët kandidatët për kryebashkiak në Durrës. Takime të përditshme, postime në rrjetet sociale dhe erë pas here edhe shfaqjet në ekranet televizive. Kandidatët kanë zgjedhur të përgatisin vetë me stafet e tyre materialet për publikim të kësaj fushate të hershme zgjedhore. Ndërkaq, televizioni Adrianet, duke respektuar kuadrin ligjor, ka kontaktuar me kandidatët për të zhvilluar me secilin prej tyre nga një intervistë me qëllimin për të njohur me objektivat e tyre dhe për të pasqyruar qëndrimet rreth çështjeve të rëndësishme për votuesit e këtyre zgjedhjeve që janë qytetarët durrësak. Konkretisht, me drejtuesit në detyrë të Bashkisë Durrës, Emiliana Sako, me përfaqësuesin e koalicionit Shtëpia e Lirisë Ardian Muka dhe kandidatin e Partisë Demokratike Luan Hoti. Në datën 6 mars, qytetarët durrësak do të japin votbesimin njërit prej tyre në këtë zgjedhje të parakoshme të pjesme nga ku do dalë edhe kryebashkiaku i qytetit bregdetar.